si pas analistëve ekonomistë, sot çdo shqiptar për shkak të rritjes së çmimeve nga 10 në simjet, marrin 430.000 lekë më pak, sepse blej djathin 80% më shtrejt, sepse blej mishin 70% më shtrejt, sepse blej qumshtin 80% më shtrejt, sepse blej qepen 130% më shtrejt, e me radhë. Pra, jo që nuk rriti rrogat, po la hoqi një rrogë, premtoj rrogën e 13, u hoqi rrogën e 12 me çmime, hoqi dy pensione, prandaj dhe njërzit ikin nga dhimjet, e mjerimit, e varfris, ikin se nuk shojnë perspektivë, dhe tani me një cinizëm ekstrem, me qenë se ne kemi sulmuar këto dy muaj për rrogat, kalon nga një zyrë në një tjetër, gjën punojës, ty i thot ta bëra 2.4 milion rrogën, punojës të vetë, shkon të kë prezidenti i thot, ti do marrës 4.600.000 lekë, se ku rrogë e prezidenti që ka problemi shqiptarve, i thot admiralit, do të marrës 4 milion lekë, nërko talët me shqiptarët. Pra, thirja ime është, me 14, të votoni ndryshimin, votoni Alfred Gekën, të ndajemi. Të ndajemi. Nga sekti i lidhjes, sekti më çnjërzor, më